sot po ndodh një fenomen i çuditshëm ku kjo lloj teringe po del nga deti edhe ka mbushur bregdetin plot. Full bardha po ushqehen, bregu është mbushur plot me këtë lloj teringe. Ja tek është. Vazhdojmë radhë. Shikoni si çfarë ndodh. Bregu është plot me këtë lloj fenomeni sot. Sot është data 2 nëntor. Edhe ky lloj peshku po del bregut të shtruar vezë me sa duket.